ndërmarjet publike, këshillat sekrete. Nëse shtetin e shohim si një shtëpi, ndërmarjet publike janë instalimet në të. Shtëpia bashkohore është e paparamendueshme, pa shpikje të shekullit 19, 20 dhe 21, rryma elektrike, uji, izolime termike, interneti. Për të funksionuar kjo, duhet ta bëjnë mjeshtër përkatës. Askush nuk do të kishte marrë teknik për telekomunikime për t'ja vendosur në mur pllakat ose jurist për ta rregulluar instalimin elektrik. Askush nuk do të priste që automekaniku t'ja bëjë vlerësimin e vlerës së shtëpisë. Për fat të keq, kujdesi për shtëpinë tonë të veçanta nuk pasqyrohet edhe te kujdesi për shtëpinë tonë të përbashkët. Ajo mund të shihet përmes përbërjeve të këshillave drejtuese dhe mbikëqyrëse në ndërmarrjet publike. Për nga ana teorike, një ndërmarrje duhet ta udhëheqë këshilli drejtues nga persona profesionistë të fushës. Drejtori, i cili do t'i zbatojë vendimet e tyre, si dhe këshilli mbikëqyrës i përbër nga juristë dhe ekonomistë, i cili do të kujdeset që vendimet të jenë ligjore dhe në interes më të mirë të ndërmarrjes dhe të publikut. Në praktik, më shpesh i udhëheqin drejtorët si funksionar politik, ndërsa këshillat udhëheqëse dhe mbikëqyrëse plotësohen me kuadro jo profesionale apo kuadro më të ulta partiake, të cilët janë atje për shkak të honorareve prej disa mijë denar në muaj, para nga qytetarët. Sa është e shpesht kjo praktik, tregoi hulumtimi i Institutit për Demokraci. Diqë më pak se gjysme antarve të këshillave drejtuese nuk kam pasur përvoj në sferën të cilën e mbulon dërmarja, ujësjelës, rrug, pyje, higjenë publike e kështu me ratë. Në këshillat mbikëqyrës vërehen edhe antar pa arsim juridik ose ekonomik, që është kusht ligjor që të mund të jenë antar të një trupi të këtill, do me thënë, edhe pse ka kusht, mos përmbushja e ti prapse prap tolerohet. Çfar do të ndodhte nëse vetëm një pjesë e pilotëve do të kishim pasur trajnim për pilot? Nuk do të kishim dashur të mendojmë, por ajo na jep ide se pse disa ndërmarrje fluturojnë në drejtim të gabuar ose të padefinuar. Kur qytetarët nuk janë të kënaqur nga puna e ndërmarrjes, duhet të dini se problemi fillon nga më lart. E si të din, kur procedurat për zgjedhje të qindra antarve të këshillave janë të rësisht të panjohura. Si do të ishte për ne, nëse dikush tjetër në mënyrë misterioze, do na kishte zgjedhur mjeshtri që do të kishim punuar në shtëpitë tona. Zgjidhja është në kriteret më të ashpra dhe më tepër opinion. Me ndryshimet e ligjit për ndërmarrjet publike duhet të vendosen kushte minimale për antarësinë e këshillat, si arsim dhe përvojë. Ky është vetëm hapi i parë drejt përmirësimit. Pastaj shpallja e konkursit publik për kandidat e mandej formimi i komisionit që do të duhet t'i vlerësoj dhe t'i intervistoj, dhe në fund të bëhet përzgjedhja përmes procedurës së qartë dhe precize. Opinionit duhet i mundësohet të di kush është paraqitur dhe për çka është zgjedhur, nevojitet edhe video dokumentacion nga intervistat, për mbikëqyrje edhe më të mirë në vendimet për zgjedhje. Qëllimi përfundimtar është që të kthehet besimi qytetarëve në ndërmarrjet publike, si pjesë e institucioneve publike. Pa besim nuk mund të funksionojë një demokraci normale, por si çdo besim tjetër, edhe ky duhet të meritohet.